Drüşe. Alo? Alo, të më tranistja! Tani, në dorë të Hanxhës jemi të gjithë. Po nuk duhet bëj sa leta fare telefonatës. Ta ma bëjnë gjithmonë me hile që mund ka bje gjeshme. Mos ndaj në të më. Oh. Salsano Rapi gjithmonë më saboton telefonatat kur ka dëshirë të më heq nga puna. Për të gjithë ata që më dëgjojnë. Ti je aq i aftë sa të përqendrohesh. Dëgjoj Krisma. Fokusohesh. Dëgjoj Krisma. Jo, s'ka dëgjuar sa do merr. Erë një tim. Ti apo ti? Një çift i personazhi të publik. Por azile do pushosh. Okej, okay, fal. Ë, jemi gati tani për telefonatën e parë kurth. Për të parën. Po vini, bën mirë të na thosë cilin po marrim? Cilin po marrim? Se mos i themi. Atë të tonin. Se mos i themi të tanët janë të tërë. Joni është Joni. Në një farë mënyrë. Alo. Alo, përshëndetje. Po, mirë. Si jeni? Un jam Suela, të marr nga Bashkia Tiranë, flas me Ergen Çelën. Ah, më fal, më lëshat se ishte, kështu që shet krevate jashtë. Më fal. Jo, të marr nga Bashkia Tiranë. Kam kohë të shpjegoj diçka, të lutem? Okay. Atëherë, ideja është e tillë. Këtë vit, Tirana është zgjedhur si kryeqyteti i sportit. Dhe ne kemi vendosur që të marrim disa personazhe të ndryshëm të famshëm në Shqipëri që të jenë përfaqësues të disa nga sporteve. Dhe kemi menduar që ti të jesh një nga përfaqësuesit, eksaktësisht dhe eksaktësisht i basketbollit. Po çfarë data është fjalë? Po, për datat nuk është problem në fakt, sepse ne kemi menduar që i gjithë projekti të mbaroj rreth muajit mars, kështu që mund të vendosim kur të kesh ti kohë të lirë për të bërë pjesë e projektit, pa problem fare. Nuk e di, me të drejtë, nuk e di, nuk ta siguroj dot në vinë keq. Më je, ke ndonjë punë, ke ndonjë projekt tjetër? Po, me të drejtë, mund të jem edhe me projekte dhe me xhirime dhe me lëvizje dhe prandaj e kam kohën. E kam kohën kështu që nuk më premton dhe nuk jap dot fjalën. Nuk ke asnjë ditë deri në mars të lirë, qoftë një ditë, se normalisht është një projekt që ne nga bashkia kemi më shumë dëshirë ta realizojmë, më shumë tepër të duan shumë. Dhe mendoj që do ishte një mundësi shumë e mirë për të promovuar, sidomos në gjimnaze, se ne kemi vendosur shkojmë në gjimnaze të promovojmë sportet tek të rinjtë. Po, edhe mund të ndë vizë edhe brenda dhe jashtë shtetit, kështu që më vjen keq, po nuk mundem. Po, se ideja është që përveç se do bëjmë këtë fushatën për të promovuar sportin në për gjimnazin, e kemi menduar që të bëjmë edhe një spot i cili do të transmetohet në disa televizione të rëndësishme, ku patjetër do kesh edhe një pagesë specifike për cilën ne mund të flasim live, mund të Jo, nuk kam dëshirë të përfshijem kështu. A të ta tregoj të paktën si spot apo? Po, okay, ma trego. Nuk du të të ofendoj, kështu që ma trego. Ideja është që në spot do jetë skuadra ekipi i Tiranës, i basketbollit, që do të luhet gjatë gjithë kohës me të gjithë basketbollistët, me sportistët. Me këpër fletë Shojda. Me Irgenin. Irgen, përshëndetje, nën kryetar jam. Që galove, si e? Mirë, se po fletë se me Suedin, po të gjova dhe që kundrështove, pra nuk je dakord për të marrë pjesë në këtë promovim të basketbollit. Kemi menduar të jesh imazh i basketbollit në Tiranë, do jesh përfaqësues si imazh i tillë pra në për shkollat e mesme të Tiranës, kështu që të shkon, nuk e di, po a do pranoje për të qenë imazh i basketbollit? Kjo është ideja, edhe përballë një pagese që ne do flasim bashkë për të nënshkruar edhe një kontratë. Dije, unë jam edhe jashtë Tiranë dhe ndoshta Eleni nga këto ditë, po përgjithsisht nuk para përfshihem shumë, domethënë në aktivitete që kanë bënë me, po themi, me kahje politike nga cila do anë. E kuptoj, Irgen, tani problemi është këtu që kjo është jepë më dha 100 euro, 100 euro thoj, 100 euro. Tani Irgen, ke marr pjesë në shumë fushata promocionale, nuk e di, nuk pranon ti jesh pjesë e bashkisë? Po, unë kam marrë pjesë në fushata profesionale pa kahje politike, me gjithë respektin. Po basketbolli nuk ka bindje, më ba. Gjithsesi flasim nga afër, më mirë, edhe unë nuk du... Fol pak me rojën e bashkisë. Kështu. O, Geno, se unë t'njof t'ju, t'njof nga afër. Po.
Un jam roja i bashkis. Roja i bashkis? Po. Jam shkis me emrat, vetëm që se shof. Nuk është emra roja, la, zanat. Roja, roja ke dera, la, roja ke dera, po un ka fiksim ty, un i thash tyre. Të japin 100.000 euro. Je live Top Albania Radio dhe ti nuk kuptove asgjë, o Jürgen Çela. Me nuk e kuptuar zërin e Salisano Rapit, si nuk po kuptuar. Tu, o Jürgen. Po ima nuk, po nuk të kërciti, nuk të kërciti pak ideja e basketbolit përfajsue si magji basketbolit. Më pëlqeve që nuk mbajt e kra politik, këtu më pëlqeve. Bravo Jürgen, fitove. Se ne si, ne si program nuk mbajmë kra politik. Mirë që se vazhdove gjatë me ato 100.000 euro. Pa ti da ne jemi ndryshe. E seriozisht kam një pyetje, Gjoda, seriozisht nuk e kuptove në asnjë moment që ishte telefonat kurth? Jo, Lali Menova që janë këto që marim për jashtiqe. Për jashtiqe. Nuk pas në i vas. Tani, realiteti je jashtë Tirana për jenë Tirana, për kod, për dushman kur të jam jashtë Tirana, jam jashtë Tirana e jam durës. Andurës, a? E jo, mirë se një qitur qëng. Mermano ma qin jema. Jo, jam vetëm. O, shumë mirë. Ne së rati ke bashkijat, bëjmë kontratën. Dakord? Pas tjetër. O, që do veqë fori për dushekët, ola. Si e shpjegon këtë faktin se marrin telefon këtë dushekve? Dushekë ku 5.000 lekë, organi 600. Po, kjo pra është oferta speciale. Se si ishte ofertë normale, do ishte ndryshe. Kjo është oferta speciale. E në oferta akoma më speciale është kur është edhe qërçafi 700. Ne të gjote të falendrojmë shumë që na nuk u bërë pjesë e spotit ton publicitar për basketbolin. Edhe është ai gjota që njohim ne, pra, por, që nuk bën kompromis fare as për bindje politike. Bravo gjote. Bravo gjote. Për këtë ke i drejt prej meje, që të shkoj 100.000 lek maksimum. Maksimum 100.000 lek. Ato 100.000 lek janë 100.000 euro. Hajde për qafime, ciao, ciao. Eksu, Gjoda, mirë, nuk pranoj, ha? E bukur. E, me shumë stil, po më vjen keq, po i edukum, nuk thonë, kemi telefonat tjetër? Na thot vini në sekund. S'kemi kohë, a, që s'kemi kohë, ja, mërë A, që s'kemi kohë, po na prej Dalina, është vërtet. Mirë, më të regoni, sepse pas pak do jetë Dalina Buzi, dhe me sa kam dëgjuar unë nga Adi, Adi ka përgatitur një sër pyetjesh për Big Brotherin. Me emra konkret, kështu ke thënë? Po ato me kanë këtu në telefonë, pa tjetër. Si se bën Dalina me shenjë që jo, unë nuk flasë për Big Brother. Do flasë Dalina, pa tjetër Dalina. Ske ku shpëton. Edhe i që gjupin e shilë. I që gjupin e shilë. A ta bëjmë i fotën parë se të fillosh i të revistë. Jo, pse do të bëjmë atë që do t'i vina? Nuk më thonë, jo, nuk duan më thonë. Unë mendoj që tani të fikim dritat edhe ne të mbysim Angelën me pusë. Me jastik. Jo, unë mendoj që tani fikim dritat. Kem pa publicitet. Se unë ikim për kashar. U, ti ke prani sot. Ti ke prani sot. Nese, kush do dali? Dije kush do dali sot? E vendos publiku, sigurisht. Dije kush do? Ja, ka pyetë treja sot? Jo, nuk e di, nuk flet. Mua nuk më thon gjë. A ti e vetëm ke loja ke këto gjë. Do jetë Arbana do jetë. Po ti vërtet? Po Arbana do jetë, kjo është e sigurt. Ti vërtet? Ti vërtet e bësh më bukur sot. E bësh. Sinqerisht e kam. Po, publiku ka vendosur që sot janë për shumë e bukur. Mirë, sa më herë do të publiku më bëjë një zar i verdh. Emri zar i verdh. Ka 6 orë që pyet aty për zar. I verdh nën kupton që ne duhet të largohemi nga kjo studio, sepse pas pak do të jetë Dalina Buzi, bashkë do të. Jo, ne ti. Po ne të gjithë do largohemi për pak. Edhe do rikthehem vetëm unë atje. Do të riktheheni vetëm unë, vetëm ti madje. Nëse ti nisur për kashash të presim atje. Do rikthehem në radio të martën tjetër, ishte shumë qejf që. Do mendosh ta telefonata të bukura kurth? Po patjetër. Patjetër si gjithmonë. Do jesh kaq e bukur sa sot? Po mund të jemi edhe më bukur më. Okej, në një dorë, nuk e di çfarë dashurin komplimente për këtë. Tjetrin kurthin është një shprehje. Tjetrin kurthin, tjetrin. Mendoj që të dyja duar do t'i kem me kurthin. Të gjithë ju që na ndoqët për këtë pjesë të parë. Sepse pjesë e dytë kemi komplet tjetër, se ato që janë makina pse un ka, por ju që jeni për makina, nëse keni kuriozitet se çfarë do thotë Dalina Buzi, mos u largoni, ha, se pas pak vjen ajo vet. Hajde vino çoj të bukur. Ndryshe se kur. Më ndryshe se kur. Ndryshe Top Albania Radio.